Kosova dhe Serbia që nga 2011 ta diskutojnë për mundësinë e marrëveshjeve për përmirësimin e marrëdhënieve mes tyre, por deri tani nuk është se ka shumë progres në këtë çështje. Ish-krye negociatorja Edita Tahiri ka folur mbi dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe qasjen e Kurti ndaj dialogut. Ajo ka fajsuar kryeministrin Kurti duke thënë se ka bërë gabim historik në këtë proces, sepse nuk arriti marrëveshje reciproke, duke thënë se kur erdhi në pushtet i dha autonomi pakicës serbe përmes vetë menaxhimit. Kurti bëri dështim historik në dialogun me Serbin, nuk arriti marrëveshje me njëjë reciproke, pranoi asociacionin, të cilin e kundërshtoi që e solli në pushtet. Mirpo kur erdhi në pushtet, jo vetëm që pranoi asociacionin, por i dha autonomi pakicës serbe përmes vetmenaxhimit, potencoi Tahiri, duke shtuar se Kurti si politikan dëshmoi se pushtetin e ka para shtetit, u dëshmua populist i vërtet, e zbatoi politikën, populli im vota ime, ndërsa shkeli interesat e popullit dhe shtetit të Kosovës. Si pasaj, Kurti nuk i dha asnjë shpjegim popullit sepse Kosova u sulmua në Banjsk nga Serbia. Sot Kosova është në gjendje të rëndë në të gjitha planet, ekonomi të dobët, korrupsioni lart, papunësi dhe ikje e rinis, prishje e marrëdhënieve me Amerikën, shteti që na bëri shtet. Asnjëherë Kurti nuk i dha shpjegim popullit si u bë që Kosova u sulmua në Banjsk nga Serbia, ndërsa Kosova u ndëshkua nga aleatët tanë perëndimor, ndërkaq Serbia nuk u ndëshkua. Këtë shpjegim ja kanë borxh populli dhe kryeministri dhe presidentja. Kjo nuk mund të kaloj në heshtje, sepse kanë degraduar Kosovën në atë gjendje, pikërisht siç e thot poezia e Vasopashës. Shqipni kusht të ka qit me kryen hi, deklaroi Edita Tahiri.